Jam rikthyer në studio nista një bisedën duke marrë një opinion të parë për këtë vendim nga të katër ftuarit e mi. Zoti Baçe, prisnit vendimin e gjykatës apo kishit shpresa? Për mua personalisht ishte e pritshme edhe e turpshme. E pritshme ishte, madje kam thënë në disa media dhe më parë këtyre ditëve, nuk prisja një vendim tjetër për arsye se po të ndjekim kronologjinë e ngjarjeve, ishte vërtet e pritshme. Duke nisur që nga ankimimi që u bën gjykatën apelit pas vendimit shkallës parë, dhe u pranua nga gjykata e apelit një ankimim i paligjshëm të një pale që nuk është pal dhe që nuk dinin për çfarë ankoheshin, dhe mënyra që u pranua, duke parë që u zvarrit me muaj të tërë për të gjetur një farë zgjidhje, se çfarë zgjidhje do t'i jepnin, duke qenë të pa sigurt në atë zgjidhje që do t'i jepnin, duke marrë parasysh që pala që ose dy deputetët që bën ankimimin, bën dy ankimime, duhet ta kujtojmë këtu edhe për qytetarët dhe për publikun. Bën dhe një ankimim tjetër ose një kërkesë jo ankimim, ndjes një kërkesë tjetër për bashkimin e dy kuvendeve të Partisë Demokratike të kuvendit të 17 Korrikut, që ishte një kuvend legjitim i bërë në kohën më njëherë pas zgjedhjeve të 25 prillit dhe kuvendit të 18 dhjetorit, aty kuvendit të famshëm të 5004 delegatëve në 1800 karike, duke mos pasur besim te ankimimi që bën, se mund të pranohe jo se jo, bën dhe një kërkes të til, një kërkes absolutisht alogike dhe jo legitime dhe kjo, dhe u detyruan për ta tërhequr ankimimin, dhe këtu është dukshëm ndërhyrja e gjykatës, gjyqtarë që i thonë deputetëve, Ali Beja dhe Bashës, hajde të rriqeni këta ankimimin nga gjykata për arsye se po e morën në shqyrtim, nuk kemi se çfarë të bëjmë dhe do të arzojmë. Për mos të turpëruar, vajtën në pat turp e tërhoqen atë ankimimin dhe vazhduan kërkesën, ndjes dhe vazhduan ankimimin. Kështu që parë në këtë drejtim, pritesh që ky ankimimi tyre të pranohej sot, të mirësh ai vendim që u mor për ta rikthyer në gjykatën e shkallës parë përsëri dhe për t'i lënë vulën dy vulhumbërve me të vetmen arsye që ta lënë Partinë Demokratike në ankth dhe të lënë demokratët në pritje të zgjedhjeve të 14 majit. Të imagjinosh që në 14 maj partia më e madhe e opozitës rrezikohet të mos regjistrohet. Po përgatitet një skenar i ngjashëm, po kreti ndryshëm me 2019-ën. Në 2019-ën e gjetën zgjidhjen mirë, se kishin kryetarin e PD-s të hershëm, e kishin të organizuar mirë të partia e vetë, dhe me lezet në nxorin në zgjedhjet, nuk në latë futëshim zgjedhje fare, me markinacione, me manipulime, e dhuruan pushtetin në tavolinë dhe sot kemi 61 bashki me këshilla bashkiak monist, kemi 61 bashki me kryetar bashkie të emëruar nga Partia Socialiste. Përsëri duan ta çojnë vendin drejt zgjedhjeve të tilla ose mos prezencës, mos marrës pjesë Partisë Demokratike, se po të marr pjesë Partia Demokratike me atë vulën me Ali Bashën që e quajnë demokratët, jo unë, atëherë dihet që nuk e përball opozitën, nuk e përball kandidat, dhe si të tilli kanë të 61 bashki të fituara, ose po kanë bërë ndonjë kalkulim që di lënë 84 bashki t'ia falin, të bëjnë opozitën falso dhe t'i ngjasoj Putinit edhe Erdoganin në Turqi. Kaq, shumë e thjeshtë situata me Ramën.